Zonja dhe zotërim, përshëndetje. Kemi dalë jashtë studios së Sport Magazin. Do të flasim për ekipin kombëtar, për shortin e hedhur në Nyon të Zvicrës. Goglat përgëdhelin Shqipërinë. Kundërshtarët ta në grupin B do të jenë Rusia, Islanda dhe Izraeli. Për të folur më tepër për këtë short do të zhvillojmë një intervistë me Edmond Gëzdarin. Zotë Gëzdari, përshëndetje. Mirëmbrëma, faleminderit që juve më ftut. Si e komentoni shortin? Janë kundërshtarë të nivelit ton. Është i arritshëm vendi i parë në grup? Ekipi kombëtar i joni nuk ka asnjë përkupim për shortin. Ne s'mund të kërkojmë një short më të mirë se ky. Mbase nga mundësit janë ka edhe më mirë, por ky është më i miri për mua. Trajneri i ri dhe presidenti Duka deklaruan pas shortit se vendi i dytë është i arritshëm, por theksuan se janë të lumtur që nuk do të kenë në grup Serbin. Për ju, çfarë do thotë? E para unë mendoj që trajneri i reja s'do të jetë më. Trajneri i reja është e kaluara për mua. Nëse ne vazhdojmë prapë me rejan, është problemi i Federatës Shqiptare, sepse unë kam pa për fat isha në Londër dhe pas ndeshjen me Anglinë dhe pas një mediokritet në drejtim të skuadrës, por unë mendoj që Shqipëria do të bisedoj dhe duhet të japi mundësi një trajneri tjetër për të deklaruar se çfarë dhe si dhe ku do të arrijë. Dhe unë them që grupi është shumë i mirë, është më i mirë i mundshëm, sepse ne s'kemi asnjë për poshtë vetes. Pra duke thonë mund të kemi skuadrat që nuk na kanë arritur, por ne me këtë jemi maksimum e mundshëm. Nëse ne nuk kalojmë këto, për çfarë kërkojmë tjetër? Ne duhet të luftojmë. Jemi baras me ta, por nuk kemi plus aty. Përse nuk do të vazhdohet me trajnerin e reja? Përse jeni kaq kritik ndaj tij? Mas ndeshjes me Anglinë duhet të kishte ikë. Sepse nuk ka moral për mua. E para një herë që dali trajneri dhe të justifikohet që ne po luajmë me Anglinë, kur Anglia ka luajtur edhe me Hungarinë. Edhe Hungaria ka marrë pikë mrena. Anglia ka luajtur me Poloninë, edhe Polonia ka marrë pikët mrena. Dhe ne lukemi me Hungarinë, me Anglinë. Edhe ne pasim diferenca kur rrafëm Hungarinë, e kuptoj, kur luajtëm perfekt me Poloninë, dhe ne pasimi duhet të humbemi 5-0 në Angli, sepse ata janë më të fortë se ne. Jo, nuk ka shans. Ky nuk është shans. Pastaj ajo që mua më ka bezdisë. A ditë është që si është e mundur që një djalë 19 vjeç, si Broja, më falë, mund të jetë 20, po kam përshtypjen që është 19 për 20. Një lojtar i talentuar, një lojtar që i ka dhënë kësaj skuadre 6 pikë, i ka dhënë nga xhepi vet. E ka marrë topin mes fushë dhe ka çuar rrjet. Pra nuk e ka pru njëri nga qielli, e mori vetë dhe çoi në rrjet. Dhe ti nuk e fut mrena në Angli. Ajo që është shumë e rëndësishme, është jo edhe sikur ai kishte bërë gabime. Një djalë 19 vjeç, me një trajner 74 vjeç, ai trajneri 74 vjeç duhet të gjente zgjidhjen për ta bërë këtë lojtar që të ishte kompetitiv atë natë. Edhe është fat i keq, sepse se një burr 74 vjeç trajner e degradon atë çun që ai kishte nevojë atë ditë. Unë nuk e njoh Brojën, e kam takuar ditë në stol, sepse unë kam net mrapa stolit dhe edhe njofta atë ditë, edhe ai nuk ishte në skuadër. Këta gënjeshin. Thoshin që jo po është i vram, jo po ka, jo, nuk është e vërtet. Nuk ishte në grupin e skuadrës për luft. Dhe është gjonafi madh që ai është një lojtar që të gjithë sot e dinë në Angli se çfarë lojtari është, dhe ti nuk e fut, nuk ja jep atë mundësinë që e për herë parë, sepse mund të jetë dhera fundit që të luajë me kombëtare në Angli. Sepse mund mos bjerë në historinë e jetës tënde, të luash në Angli.
Dhe ai mund të jepte atje 50% më shumë se të tjerët, sepse kishte detyrimin, duke qenë që luan në Angli, të jepte maksimumin. Më falë që ja kalova këtë, po ishte një merakuim, me që unë isha në Wembley, e pash neshin dhe isha pranë lojtarëve dhe kuptova që çfarë ndodh. Pati shumë kritika për mungesën e Armando Brojas në formacion. A mendon që duhet të jetë një lojtar i cili për shkak të cilësive që ka ndoshta duhet lëndatuar pak të trajtohet më ndryshe? Unë nuk jam për këtë. Unë jam për t'i dhënë drejtën atë që i takon. Ai nuk e i kam shiko. Ati ja kanë marrë mundësit që ka. Do më thënë, ati i kanë hyrë në hak. Skuadra jonë, trajneri jonë, i ka hyrë në hak Brojas. Sepse ai është një lojtar që i takon të luajë. Edhe duke i taku që të luajë, ai ka drejtë edhe të jetë i pakënaqur. Por, edhe sikur ai të kishte bë gabime. Merrni çik me mend. Është një djalë 19 vjeç. Dhe unë si trajner, po t'isha unë trajneri, në këtë moshë unë kam fëmijët e mi, janë bë 35, 33, 34. Imagjino të kesh një fëmijë 19 vjeç. E kupton, ai është një fëmijë që duhet shfrytëzuar të arrish. Dhe ai kishte një mundësi që kombëtarja jonë ta ndihmonte, sepse ne dishim që nuk fitojmë në Angli, ne dishim që nuk dalim me fitore. Por po t'ishte Broja, ne do kishim fitu një lojtar, sepse Broja duke qenë që luante në Angli, do jepte maksimum në mundshëm, mbase nuk nga dëshira për të dhënë maksimumin, si jepte asgjë, por ti kishe drejt me ja dhënë atë mundësi atij njeriu që të luante atë ditë. E kupton? Atë ditë luante, sepse luante në fushë vet. Pas shortit, Reja deklaroi që dua futbollistë të cilët sakrifikojnë, luajnë sulm, por mbrojnë dhe bëjnë gjithçka për ekipin. Ju si komentoni këtë deklaratë? Edi Reja është si Lul Basha ke PD-ja. Është i heq për mu. Edi Reja nuk do të jetë më me kombëtaren. Ai ne ta falenderojmë për çfarë ka bërë. Ta përqafojmë, t'i themi faleminderit, sepse ai ka dhënë një kontribut, por, me qa unë kam pa i bisedu me federatën, nuk du t'ja pas një deklarat mrapa, por Edi Reja kam përshtypjen që duhet të largohet urgjentisht, sepse ai nuk meriton më të jetë trajneri kombëtar shqiptare. Zoti Gëzdari, përse mendoni se trajneri Reja duhet të largohet nga ekipi kombëtar? Ai arriti objektivin, lan pas vetes në grupin I kualifikues Hungarinë, një kundërshtar historik që nuk kemi arritur kur ta mposhtim. Dhe patëm performanca të mira edhe në Poloninë pavarësisht shumbjeve. Vendin e tretë e mori Broja. E mori topin nga mesi fushës dhe shkoi e bëri gol. Mori topin prap nga mesi fushës e bëri gol. Pra, jo se I shërbyn. Edhe me këto 6 pikë të Hungarisë, ky trajneri italian, ky mburret, qa ke morë 6 pikë me Hungarinë. Dhe 6 pikët me Hungarinë ti ka morë Broja. Ky është problemi. Ky është trajneri. Ky trajneri I ra me shkem këtij djalit që I dha 6 pikët që e bëri trajner me kombëtaren, sepse po të kishe morë vetëm pikët pa Hungarinë, ishte një trajner si gjithë tjerët. Analizojmë Rusinë, është një kundërshtar që pozicionohet më mirë në renditjen e FIFA-s, megjithatë në paraqitjet e fundit nuk është se ka pasur një nivel të lartë. Mund të garojmë dhe të luajmë si të barabartë me ta? Rusia është testa di grupo, domethënë teorikisht është skuadra më e mirë në grup. Dhe pastaj vinë këto dy atje, Islanda me Izraelin. Por ne duhet të kuptojmë një gjë, që në futbol nuk ka më sot skuadrat mëdha. Unë thash, kur shkon Hungaria dhe I merr pikë Anglisë brenda, kur shkon Polonia I merr Anglisë pikët brenda, ne s'pasim drejt që të pretendojmë që ta rrafim edhe Izraelin apo të marrim pikët e mundshme Izraelit edhe Rusisë. Edhe Rusisë mund t'ja marrim me shumë kujdes, ne kemi skuadër. Jo atë skuadër që u shkatërru, pa fillu nesha në Angli. E këto që nuk I dha asnjë mundësi tifozëve tonë se të mirë, ta humshim neshen, po ta humshim pjesën e dytë. Po jo,
Unë pa hyrë në stadium, u bo goli. Unë shënkom, duke, ne kur u bo goli. Duke analizuar për të kthyer tek ndeshja me Anglinë që ju e komentuat shumë, ajo që bëri përshtypje ishte deklarata e kapitenit Tysaj pas ndeshjes kur ndër të tjera tha që kishin frikë. Për ju, a mund të thot një kapiten që kishin frikë? Nuk ka shans që ne të kishim rezultat tjetër. Se kur shkon skuadra 10 minuta para në stadium, edhe hynë atje ti pa për pikën e prokupimit, e kupton? Unë kam shumë gjëra për të thonë, por nuk du t'i them sot, sepse kam qef t'ja them federatës shqiptare, t'ja them njerëzve aty, që pse nuk duhet. Skuadra kombëtare është një skuadër që duhet iki me avion personal, duhet iki jo në Angli, po ku do. Do jetë vetëm, do jetë me grup, do jetë për shku për të arritë qëllimet. Ne tashi duhet bëjmë diferencen. Dhe ne duhet të bëjmë diferencen që ke e shkuara, që ke organizimi, që ke gjitha. Ne duhet bëjmë këta, që të arrim këta. Edhe unë them që duhet të bëjmë se kemi musi. E kupto? Pra, edhe skuadra, edhe një tjetër, unë them që edhe veshja duhet ndryshu. Duhet kemi një veshje tjetër, më që të regon më shumë të trem. Unë kam pas gjithë ekipet kombëtare deri të ketë 21 vjeçarët. Kam qenë trajneri i këtyre. Edhe po të them, asë një herë në jetën time, asë një ditë në jetën time, pavarësisht nga hallet që kemi pas, pavarësisht që kemi shku në kushte mirane, skuadra ime ka qenë grup. Ajo skuadra, po ka qenë grup atje, me atë veshjen tonë, por ishim atje bashkë. Jo një ke kino studio, një në kombinat. Ja. Kombëtarja është perla e Shqipërisë. Dhe unë them që kombëtarja ka grand skuadër, që ka shumë brenda për t'i marrë. Dhe unë them që ky trajneri nuk ka merr dot më. Nuk ka më për mu. Nuk ka vitalitet për të shkuar përpara. Rreshtimi i përdorur nga trajneri Edi Reja 3-5-2 ka qenë i kritikuar, megjithatë ai ka arritur të ketë sukses. Personalisht për ju, është moduli më i mirë që ne mund t'i marrim maksimumin këtij grupi? Këtu jam me Rejan, sepse unë nuk di që të gënjej. Edhe që me që nuk më pëlqen ajo, nuk më s'pëlqej kjo. Me këtu jam me Rejan. Ne kemi 3 apo kemi 5 lojtarë qendre, i kemi të nivel të lartë, që luajnë në nivel të lartë. Në Itali, Serie A, më the tash. Pra, ne të lush me 3 mrapa është një luks. Pse? Sepse ke 5 në mes. Pra, bën diferencën në mes. Kjo që ti ke mrapa, ke mongut, i qonë mes. Pra, jep skuadrës mundësinë për të qenë skuadrë, për të qenë skuadrë sulmuese. Edhe ne kemi 3 qendrat e mesit, i kemi të nivel të lartë. Pavarësisht atë s'na luajti ky Gjimshiti. Por ne edhe pjesën tjetër i kemi çuna që për mu din të luajnë. Edhe kështu që është, unë them, që në skemë taktike lum ai që ka pas këtë mundësi. Pra, i ka 3 qendrat, jo 3, ka dhe 2 mrapa që janë të nivel prapë të lartë. Kështu që unë them që skema është shumë e mirë për atë, në favor të atij. Por njerëzit që ka fut dhe sa të motivum është problem tjetër. Fushata kualifikuese e Ligës së Kombeve fillon në qershor, por shqetësim për trajnerin e Reja është fakti që do të luajë ndeshje në një periudhë të shkurtër, 4 takime në 14 ditë. Ju keni qenë dhe trajner. Sa e vështirë do të jetë për ekipin kombëtar, por e njëjta situatë do të jetë në fakt edhe për rivalët tanë. Ky aktivitet është më shumë me promovu skuadrën, jo me arrit. E kupton? Sepse unë po të them këtë që mendon ti se rastisht mund të jetë në një grup Anglia, Italia dhe Gjermania, nuk është rastisht. Pse? Sepse as të treja e duan atë që të jenë në një grup, sepse nuk është vendimtar grupi. Ato e duan, jo duan për të arkexhu ke shtëpia vet lek. Pra federata t'i dali me plus, sepse kur Italia lumi Gjermaninë është pieno, gjithë janë stadiumet plot, televizionet
gjitha çmimet e larta, më the, tash edhe pra, nuk është kjo se a eliminosh, a shkon apo nuk shkon. Kjo është ne të arrijmë atë qëllimin tonë. Ne kjo na ka varfru. Normalisht unë do të kisha dëshirë të ishe Gjermania, të ishe Italia. Nuk na ka varfru sepse ato jepen lekët edhe nga UEFA edhe SAJO. Po kur janë dhe këto, ke edhe të ardhura këtu brenda, kur bëhet nesha mrena. Megjithatë, unë them që ne duhet luftojmë për çdo neshe, duhet ta gjykojmë sikur kemi finale, sepse nuk kemi shansin, ne jemi gjithmonë ato kundërshtarët tonë na ka ra me Shqipërinë. Edhe është mirë për ata. Pra, kur ata thonë ashtu, ne kuptoni çfarë do të themi që ne na ka ra me ato, por ne do bëjmë ç'është e mundur që ata t'i mundim. Duke bazuar te grupi që kemi në dispozicion, ku mund shkojë ekipi kombëtar? Sigurisht që duhet kuptojmë një gjë. Nuk kemi Anglia, nuk kemi Gjermania, po jemi Shqipëria dhe ne kemi fat madh që ky futbolli jon është i dashuruar nga shqiptarët. Dhe prandaj unë them që ne duhet ta bëjmë, duhet të arrijmë një gjë që është shumë e rëndësishme, që ne duhet të jemi ashtu siç ne jemi, ashtu siç ne dimë të luajmë. Edhe unë them, me pak kujdes dhe me njerëz që drejtojnë mirë ekipin. E kupton? Ne do të jemi, unë jam i sigurt që çdo kush që do luajë me ne do ta pyesë veten. Zoti Gëzdari, cili është futbollisti i cili ju ka impresionuar më tepër në këto kualifikuese? Shqipëria ka lojtarë të mirë, por ai që ka bërë diferencën në këto kohë ka qenë Broja. Unë kam qenë një nga vërejtësit më të mëdhenj në fillim të Brojës dhe kam thënë që Broja do të luajë në ekip kombëtar kur ta meritojë. Ne nuk do të thrasim njerëz që janë por perspektivë. Jo, nuk duhet kombëtare perspektivë. Në kombëtare do të luajnë njerëz që japin kontributin sot. Dhe Broja është ai lojtari që mua ma ka përceu opinionin tim dhe më bindi që ai do të jetë. Sigurisht që ai ka probleme, të jemi sinqert. Broja për shembull nuk ka probleme në çështjen e mbrojtjes. Pra ai sulmon mirë, ka shpejtësi, ka hyn driblim, ka probleme sepse ne sot Messi markon, Ronaldo markon, gjithë lojtarët e mëdhenj markojnë. Broja ka një problem, këtu e ka këtë problemi. Sigurisht që trajnerët italianë e kanë këtu atë që nëse ai nuk markon, domethënë e gjykojnë. Por kur një njeri bën diferencën, kur në sulm, atëre edhe mund t'i lejohet që mos jetë me 100% edhe njësoj sikur sulmon dhe kur mbron. Pra, unë them që ne kemi fatin e madh që kemi futbollista në sulm. Sepse bota sot, Italia sot, që është ka lojtarë që kanë bërë gola po janë mediokër, nuk kontribuojnë më. Edhe nuk po gjejnë një njeri që t'i qisi. Kështu që gjithë bota ka problem sulmuesi. Ne kemi këto sulmues për këtë nivelin tonë, kemi për nivelin e madh. Zoti Gëzdari, ishte kënaqësi t'ju kishim në Sport Magazin. Faleminderit dhe juve.